Takohemi në këndin e negativit, ju përshëndesim nga kuzhina jon, besoj se dhe ju jeni duke na ndjekur dhe duke u menduar se çfarë do të përgatisni për drek. Mirëmëngjes zonja Vjollca. Mirëmëngjes. Ju përshëndesim të gjithëve. Sot do të bëjmë një byrek me kos. Byrek me kos. Të gjithë e dinë se si bëhet byreku. Im të tradita tani. Po. Por ne do t'japim një variant më të lehtë që anvisat mos të lodhen, po ta kenë shumë të thjeshtë. E kemi bërë edhe një herë përpara 4 vjetëve këtë byrek. Kështu që ka ardhur momenti, po, që t'ja u kujtojmë. Atëherë, përbërësit për të realizuar këtë recetë janë 5 kokë ravesë plus 1 që ta hedhim në fund fare për t'i dhënë një lustër asaj pjesës së sipërme. Të petës. Po, 4 vejsa IBA. Kemi 600 gram kos. Kos të zakonshëm. Kos i shpis. Këtu 300 gram salcë kosi. Kemi një kokë ravesë plus në fund. Krip, vaj ulliri, kamon, që ta bëj me një shija akoma dhe më të mirë, ato të parë tonë, nonat e gjyshet e kanë bërë me gjalp. Me gjalp. Po, edhe ne gjalp, hedhim pak gjalp, për ta zbutur pak. Unë të mëroj vaj ullirit. Nga pak. Ja, se bëjmë shaka ideja, është çdo gjë është në masën e vetë. Se edhe gjalp i qanë të shije, nëse është akoma dhe më i freskët. Tani do t'ishte mirë që peta të bëheshin vetë. E kemi thonë dhe da themi këto që petat të bëra në shtëpi janë akoma dhe më të mira, por ne i preferojmë akoma tepër sot që do të jetë me një salcë e veshur komplet peta, nuk bën dallim fare. Atëherë hapim petat dhe unë kam marrë një tepsi. Juve mundohuni që ta merrni çiksi më të thellë se kjo tepsinë, për arsye se do të hidhet komplet salca sipër. Atër të thellën e kisha pak më të madhe, kështu që aty do t'a bëj, do mundohem që t'a hedhë qik me kujdes. I mi hapë një kipetët, fillimisht në një tas të madh, unë do të rra vezët, do t'i rra, do t'i përzje. Do t'i përzje me njëra tjetërën të mos qënë në gjëndin e tyre. Dhe, e kam thënë dhe kur kam bërë kek, kur kemi bërë mbëllësirat të ndryshme që kemi përdorur i ndyrë, bashkohet shumë mirë veza me gjalpin apo vaj. Një yndyrë tjetër, po. Tani, do të marrë këtë gotën që e kam 100 ml. Unë duat 80 ml vaj. I do byreku sepse është për 6 persona, po ta pjestoni nuk i bje shumë. Ja dhe një pik, ta hedhë këtu. Tek vezët, pra. Tek veza. Mjafton kaqë. E largojmë shishën, pra, për fjalë për vajnë e ullirit Olitalia. Olitalia. I trazojmë së bashku. Mjafton. Do të hedhim këtu krip, mesatarisht një lukë qaj të prerë, ose ambisat me sy e logarisin vetë se sa krip do të hedhin. E largojmë. Tani, pjesë, do të hedhim këtu salcën e kosit. Pra, edhe kos në recetëve salcë kosit, edhe kos dhe salcë, sepse duhet pak me plot pjesa e kosit, nuk duhet shumë i holë. Unë aty kam në fakt më shumë se 600 gram, kam 2 tasa. Të ndimoj unë duke hedhur? Oke, në regu. Mos e ndërpresë e ka të rafje. Shumë bukur. Ja, na përftohet këtu një masë homogene dhe kremoze. Thash, unë këtu kam jo pjesën e ujtë asë njerë. Jo, do të marrë vetëm këtë pjesën, se kjo me salcë ishte, me salcë kosi. Pra hedhim edhe kosi. Hidhë pa frikë, lërë pjesën e ujshme vetëm aty poshtë, se aty kam hedhur 2 tasa kosë. Ja. Edhe një lukë tjetër dhe do mjaftoj. Mjafton. E lëmë atë. Përgatitëm pra në të më një mbushjen byreku me kos, një recet e traditës tonë. Ka që ishte salca. Po. Tani ka një marifet, që ne shiko, asë nuk bëm pis, asë nuk bëm vajra, asë nuk bëm peta, marim një tepsi, dhe shtrojmë një letër
kuzhinë për arsye se nuk duam që të na ngjitet në fund, se mund të rrezikoj, mbasi petat, ona që kanë janë disa të tilla, sepse edhe kur shëndrojnë. Në fakt këto petat është vërejtje për ata që i shesin, po, duhet të jenë më të kujdesshëm dhe të gjejnë një mënyrë ndoshta tjetër palosjeje që petat të mos të ngjiten. Do të marr dy peta. Pra, dy peta kanë këtu apo një? Dy janë aty. Po. Janë dy. Dhe do t'i shtroj si bazë pikërisht për këtë që unë do të hedh njëra që ka përsëri pak e grisur. Nuk është problem se është. Do të një tjetër sipër apo jo? Edhe në fakt tjetër që do t'i vendosim edhe një se ja, më jep një nga këto që është e çar. Okej. Andisat janë artiste edhe i arnojnë ndonjëherë këto, ja. E vendosim këtu edhe këtu. Mjafton kaq. Tani si do të veprojmë? Do të veprojmë kështu. Kemi bërë pundore të gjithë papërjashtim. Edhe unë bashkë me ju, kur kam qenë vogël, ka qenë ora e mësimit të pundores, ku ne kemi bërë fizarmonika, ose kemi bërë ato pemat e vitit të ri që kemi stolisur vetë, ose kemi bërë kështu si rashka që bëjmë freskë, marim një kështu. Një të mirë, sepse me sa po shoh nga palosja e tyre, janë në qarë pak, dhe ne nuk mund të dalojmë këtë nga bështjelja. Ska problem, ne do punojmë edhe kështu si që është. Ja, ta marim këtë petën, ambisat mos shqetësohen fare për këtë punë, marim edhe këtë. E është pak vështirësi ke ne që do të punojmë. Do të fillojmë të bëjmë palosjen. Pra, e palosëm këtu, e këthejmë dhe njerë tjetër, ta bëjmë si fizarmonika, e mba një mund si bëm atë kulacin. Gjërësia e petës nuk duhet jetë më shumë se 3 cm. Nuk duhet të dali shumë. Ja, për sëri këtu. Edhe, më falë, se po kalëm nga guzhina në higjenën e... Jo, duhet dhime dhe patitër ku do dalim me këtë. E pastërtisë në shtëpi. Po, sigurisht ati ku do të avendosin petën. Edhe qarqafët, ose një batanie për të larë mirë, nuk paloset, sa jo brënda nuk hynë. Po, po, po. Paloset si fizarmonik, ja. Edhe njerë tjetër, këtu, edhe njerë tjetër, kështu, dhe marim e vëmë pa e shtërënguar, në gjëndje këshu të lirë. Pra, nuk do t'i shtrojmë të gjitha petët njëra pas tjetër? Absolutisht jo. Kjo është një mënyrë tjetër, një mënyrë tjetër është për ta përthithur. Është diçka e re, që ne, ja, e marim për sëri këtë petën e grisur, a, sa keqë, ja, kur janë të paketuara, s'kemi që bëjmë. Dëmë thënë, kjo mënyrë e mbështjeljes më mirë kur janë petët kështu të grisë, ra besoj. Po, për kështu është më mirë, ja, e palosim njerë, kaqë. Duhet t'jenë drejtë, që t'jenë njësoj. Peta, u palosë kështu. Tani, nuk do paloset kështu, se është gabim. Tani, e tërheqim, sa për dy, gjatësi, dhe si fund me palakorenti. Po. Sërish në të njëtën mënyrë? Kështu, kësa e themi ne, një palosje si fizarmonik ose si një zigzag në një tegel makine. Ja, për sëri kështu. Nuk ka problem për mua për arsye se do të bëjt akome me fryrë dhe akome të këto poshtë një qëtë këto. Po, do të përtoj salca. Po. Fiks. Ne tani do të bëjmë shkëputjen publicitare për të realizuar për pas gjatë publicitetit sa petë të shkojmë, sa reshta të shkojmë. Pa ndyrë, pa gjëfare. Pra nuk të dispërkatim, kam mjaftushëm vaj u liri në salcën që formuam me kosë dhe me salcë kosë dhe 80 ml. Vaj u liri sigurisht edhe 5 okra vesë. Shkëputemi për pak publicitet, rikëthemi shpejt. Dhe ne po mundohemi të kryojmë fizarmonikat për të mbushur komplet tavën. Me gjysë pa gjysëma, nuk e të bëjmë të plot, ja. Shumë të ngjitura dhe të grisura. Shumë të ngjitura. Dhe të marin mëndje këto kur i blenë këshu me kuti. Thuti janë më të mirat. Janë më të mirat, më të kujdeshme. Ja, e vëmë njërë këtu ke gjysëma. Vazhdojmë përsëri pasaj me gjysëmën tjetër. Duke, ja, edhe me fëmit në shtëpi, mund të aboni këtë punë, ja. Sikur po luaj me plastelin. Pra, shëqyrë që nga doli një tamam. Po, edhe një tjetër do dali tamam, po dhe nga gjitha e opako do dali, 2-3. Po, ja, e bëm këtë këtu, fillojmë, ja, ja. Tani është pak marifeti vështirë, këtu. Me ndot ishin këto të lagura, që nuk do palosë eshin kur. Absolutisht. Ja. E,
Këtu ku është më dëmtuar, e afroj me pjesën tjetër. Tani ajo... S'ka problem. Mund të marim të ndryshojmë tepsin tani. Pa. I vëm ke një tepsi tjetër, po edhe këtu i vëm nuk është... Ja. Ja, mund të vatë që ta... Ja, e palosim për sëri dhe këtu. Gjithmonë të lira, jo të shtrënguara, se nuk hynë pastaj pjesa e kostit. Ja, shumë faleminderit, Niki. Tani këtu ja, pitot që dëmtu... Do t'i vëmë edhe këtu? Po, asgjë nuk e dhim. Ja, e palosim për sëri këtë si fizarmonik. Pjesë, ja, edhe kur kjo të piqet, nuk do dalohet fare një gjë e tillë. Pra janë të njëtët përbërës që janë visat mund t'a kenë gatuar, mund t'a kenë sjellë në... Shpinë e tyre, pra byrekun me kos, por e kanë sjell me dy petë. Fjala vjen një lart, një poshtë dhe mbushja në mes. Sot e kemi sjell në mënyrë tjetër, një formë tjetër të mbështjelljes së petëve. Madje janë visave të sugjeroja kur petat janë kështu, edhe mund t'i vendosin. Ja, kaq të rrudhura dhe t'i lënë kështu. Një nga një, mos janë shumë të trasha pastaj. Absolutisht një nga një. Nuk bëhet nga dy sepse nuk i hyn. E presim dhe ne këtë këtu. Okay. E vendosim këtë nga është me... Ja. Në regull, tani të bëjnë, vetëm sa të lezoj vetëm përbërësit, që rikujtoj me njëra visave të byrekut me kos, pra përbërësit për të realizuar këtë recetë tradicionale, janë një pako peta, 5 vez, 600 gram kos, 300 gram salc kosi, 80 ml vaj, ulliri, kryp dhe një vez për petët. Okej, ne kemi mbritur në fund të mbushjes së tavës. Këtu poshtë duhet ishin dy peta, ne vendosëm tre. Sepse ishin të holla dhe të grisura. Do të themi tani këtë pjesë. Do të themi. Inshallah na shikon ai që pronari këtyre petave. Mirë, tani do të hedhim mbushjen, besoj. Po, tani është shumë e thjeshtë me një spatul. Të lutem atë kauçukën e verdh që kemi ne. Po. Këto duhet të jenë të lira, thamë. Njëra tjetra. Po, marrim spatullën dhe fillojmë këtu në fillim. I hapim nga një çik. Ta sillën ditë më mirë tasin? Ja, se nxjerrun mos u lodh fare ti. E vendosim këtu dhe hedhim spërkatin. Kremin. Kemi lënë një vezë që kur të vemi ke dy luk krem në fund. Po, siç e shohim kremi është fiksja i kremi pak a shumë i krepave, aq i hollë ndoshta. Bravo. Jo po, i hongi trash nëse këto bëjmë këtë raport me kosin dhe me salcën e kosit, kështu do dalë kremi. 600 pra me 300, 600 kos, 300 salcë kosit. Ja, tani me majën e kësaj i kalojmë në këtë formë. Dhe byreku bëhet i fryrë, bëhet shumë i këndshëm. Pa, receta tjetër është supë, me sa po shumë? Po, supë është me specat kuqe. Se jemi në stinën e gripit, virozave, na duhet shumë vitaminë C dhe lëngje. Këtu për shembull speci kuq është ai që do të na marrim vitaminën C nga kjo supe dhe portokalli gjithashtu. Ginger po e po, hudhra, përbërës që forcojnë imunitetin. Po ka dhe qep, po qepën unë kam ka urdisur një qik. Është ka urdisur qep. Po, dhe ja tregojmë anvisave se mund të hedhim edhe patatet, edhe specat, për arsye se duan çik 15 minuta që të zjejnë. Po shumë mirë, ne i hedhim që tani dhe... Po, e tregojmë që i përna visave. Tani, kishim një kokër vez, e hedhim atë kokërën e vezës këtu, për t'i dhe një faqe akoma dhe më të verdhë, si për. Pra e thë në fund të salcës, pra në fundi i salcës. Ndërko, qepa është hedhë, po hedhim pokulloj dhe patate, ja, se janë hedhë dhe një lukë kos tjetër. Dhe i trazojmë. Këtu ku jemi, ja? Byreku pambarsisht petve që ishin të grisura, nuk do dalohet fare. Absolutisht, edhe ato petët e grisura është fjala vetëm për që na lodhin për t'i mbledhur. Gjatë punës, edhe mund t'na lodhi ne, se nuk ka fare problem,
por nëse do të ishte një... Më të shishme se sa bravo, petot të cilat e hedhim, pagrisura. E hedhim dhe këtë, po qiko, për të bërë një strudel për shëmbull, me këto loj petësh, me petë grisura nuk arin të bësh si që duhet. Kështu që ambisat, I japim të drejt për në një vërejtje. Pa. Vërejtje kërshi peta dhe jo kërshi me. Mirë, ne shokim tani e përfunduam. Tani, byreku përfundoi, shkojmë dhe I qikte nga anët, që kemi shtruar ato dy petët, dhe... Në furë, në temperaturën... Jo nuk në besoni, po gjdo të hani, 200 gradë. 200 gradë. Do të lëmë 25 dhe në 30 minuta. Pa. Ja, shiko, I hapim petët këshu, dhe ju nuk e besoni se këto do t'jenë si fizarmonike dhe kur ti konsumoni. Pa. Pra një element I veçantë që në sëllu është pikërisht mënyra e ndërtimit të këtyre petëve. Dhe pa bërpis, pa usikletosur fare. Pa. Mjafton që petët të jenë të shkrira në mënyrë normale, shpresoj të njërë petët të jenë ndryshe, po unë kam dyrët e fundit që këshumë dalim petët. I heqim nga akullit, dhe janë visat kur të... Kur të rektojnë këto janë akull, dhe I vendosim në frigorifer në ambient të freskët. Le t'i hapin vetë ambisat më mirë. Po, të hapin disa petë dhe bëj një byrek të shishëm me kohë sot për drek. Ne takojemi në pjesën tjetër, ndërkohë kemi vendosur qepën edhim dhe patatet. Kur të rikthemi, të regojmë hapat e tjerë dhe përbërës e tjerë të një supe, që do të përfojmë një patatet, do të hedhim edhe specat. Edhe specat. Dhe do t'i ka urdisim një qik, bukur. Që të marim kohën e duhur. Takojemi pas fleshit informativ.